shkrua në Kreshnik Spahiu. Lufta e çiftit Basha Berisha ka mbaruar. Tashmë Sali Berishës i fillon një tjetër sfidë ajo me SBA-t. Zgjedhja e Lulzim Bashës si kryetar partie i rezultoi shumë e suksesshme Sali Berishës. E emëroi kur deshte, e përdori si deshte, e ngarkoi me përgjegjësitë që deshte, e hoqi kur deshte. Berisha rikthehet në kryet e opozitës në momentin që i intereson atij, pasi i faturoi çdo humbje dhe çdo dështim Lulzim Bashës. Rikthehet pas 9 vjetësh, a thua sikur nuk ka as pak faj dhe përgjegjësi për humbjet. Rikthehet jo me dorëheqjen e Lulzim Bashës, por me poshtrimin e ti, e përdori Lulzim Bashën në mënyrën më të durë të një politikani dhe flaku si leck. A do e largon të dote dhe Sokolol Dashi në këtë mënyrë? Sigurisht që jo, sepse Lulzim Basha është politikani më vetmitar që nuk ka asnjë mik dhe shok, a i bab, shok, mik, vëllak, ish Sali Berishën. Përsa ko e mbron të Berisha, i s'kishte nevoj për askën tjetër, por ditën që Berisha nuk e mbështetja, të e lëshuan të gjithë. Askush tjetër si Lulzim Basha nuk mund të ishte kryetari telekomanduar i Berishës. Lulzimi me kostumin e zi dhe kolare s'kishte asnjë lidhje me fasadën dhe performancën. Kostumi dhe kolarja nuk e bën dot lider as për ballet i Ramës që fitoi disa gara pa brek ose me tuta. Kostumi kinez 4 numra më i madh që vishte çdo ditë Lulzimi nuk e fshehën dot mediokritetin dhe paftësinë e tij. Lulzimi u përdor nga të gjithë dhe flakën të gjithë njëkohësisht. E përdori Edi Rama që nga viti 2017 kur e futi në bashkëqeverisje. E përdori Sali Berisha 9 vjet për çdo vendimarrje që interesonte. E përdori Ilir Meta për të mbushur sheshet me demokrat populli 2 marsit. E përdorën amerikanët për të larguar Berishën nga partia. E përdorën rusët që i financuan 700.000 nga banka ukrainase dhe skoceze. Lulzim Basha u vetë përdor me krajsi sepse s'kisha asnjë pasion për politikën. Vetëm një kleptoman apo i çmendur mund të blente 4 vila me pishin 4 muaj para zgjedhjeve në të cilat garonte për kryeministër. Nuk kishte durim as 4 muaj që të priste. Por faji nuk është i Lulzimit, por i atyre që e mbështesnin Lulzimin. Edhe kur ne prej vitesh dhe çdo ditë denonconim Lulzimin, ata e mbështesnin. I shkuan pas në 2017-ën, ndonse ai shiti kauzën e çadrës së Lirisë. I shkuan pas kur SBA dhe BE-ja i than mos digjni mandatet. I shkuan pas kur bojkotoi zgjedhjet lokale. I shkuan pas kur bënte pazare me qeverinë. I shkuan pas kur humbi më 25 prill. I shkuan pas kur u rizgjodh më 20 korrik. I shkuan pas kur blindoi dyert me çelik. Në fakt, në shumicën e rasteve i shkuan pas sepse ashtu e donte Saliu. Të gjithë ishin me sy nga Berisha dhe ishin të bindur që ai edhe me një status në Facebook mund ta largonte. Lulzim Basha deklaroi para 4 muajsh se do udhëtonte në SBA si mysafir i Departamentit Amerikan të Shtetit. Çuditërisht vizita e tij u anullua sërish dhe në maj mbush plot 5 vjet që ai s'ka shkelur në tokën amerikane. Po cila është arsyeja e vërtetë që u anullua vizita e fundit e Lulzim Bashës në SBA? Dyshimet e forta hedhin dritë hije mbi një tentativë për marrëveshje mes Bashës dhe Berishës, sepse të dy kanë ruajtur ende kontakte të fshehta mes tyre. PD sot u rikthye në vitin 2013 pikërisht në ditën ku militantët u përlotën nga dorëheqja, por që ai de facto kur nuk hoqi dorë nga posti kryetarit në hije. Skema me zgjedhjen e një Lulzimi që aktron si kryetari u doq dhe nuk mund përsëritet duke emëruar një Lulzim tjetër. Nga sot Berisha nuk do të ketë më luftë me Lulzimin, por me Washingtonin dhe për këtë duhet të zgjidhet kryetari i Partisë Demokratike. Berisha ndoshta shpreson se Amerika do ndryshojë qendrim ashtu siç bëri pas ngjarjeve të 97-s, por këtë radhë me një ndryshim. Berisha s'ka më vite për të rikuperuar. Zgjedhjet e 2025-s janë fishekut i fundit i Berishës, por edhe treni i fundit për demokratët sepse humbja do e gjente Berishën 88 vjeç deri në 2029-ën. Ndërsa demokratët 16 vjet rrugëve duke urrahur me njëri tjetrin se kush e ka fajin. 2025-a rrezikon të shkrijë Saliun dhe partinë, e cila natyrisht është 10 herë më e dobët se në 2013-ën kur Berisha ishte kryeministri i sukseseve. Mos harroni, Berisha me Bushin në krah dhe humbi me 1 milion vota, po me Biden kundërshtar, me sa vota do humbas? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.